ndryshe vetëse përmes padive, nuk bëhet ajo me deklarata dhe Shiko, me qëndrojmë pak tek historia e padive sepse e për hir të vërtetës nuk e di pse. Të ka bërë ty përshtypje që në këto 20 vjet kur në institucionet kosovare dhe në diskurin e analistëve, të politikanëve, qoftë edhe të njerëzve të zakonshëm. Ka qenë një vatër pothuaj e fjetur ideja se pikërisht shtetin serb në identikitin e personazheve të tij të sotëm, që është Vučić, Dačić dhe të tjerët, Vulin e të tjerët. Pa përjashtim, ka pasur një ministër i jashtëm jashtëzakonisht agresiv serb, i cili dhe sot e kësaj dite që nuk është ministër i jashtëm, ai vazhdon të hedh deklarata jashtëzakonisht agresive raport me shqiptarët. Pa turp, përveç deklaratave të Vulin, i cili konsiderohet, le të themi, i rëndësishëm në diskurin politik dhe të qëndrimeve të rëndësishme shtetërore të Serbisë. Si shpjegohet që kur në ambientin shqiptare nuk është hedhur ideja që një grup i rëndësishëm shqiptar dhe të huaj të uleshin dhe të formulonin një padit të madhe të rëndësishme për Serbinë si shtet në raport me atë që ka bërë në Kosovë? Pse nuk e keni bërë? A di pse, se kanë qenë të zënë duke vjedhur. Kanë qenë të zënë duke vjedhur. Kanë qenë të zënë duke u marrë me tenderat, duke shtru asfalt dhe duke vjedhur në për tendera dhe nuk e kanë padit Serbinë, le që nuk e kanë padit. Pas nuk kanë ndërmarrë asë një projekt serios për evidentimin e gjitha viktimave në Kosovë, viktimave civile të Kosovës, shqiptarëve të Kosovës. A e dini ju kush e ka bërë mbledhjen e listimin e këtyre viktimave? E ka bërë Nataša Kandić, aktiviste e drejtave të njeriut në Beograd. Do më thonë, po të mos ishte Nataša Kandić, ne nuk do të adini me siguri sa viktima do të kishte në Kosovë. A nuk është kjo turp? A nuk është kjo turp? Qka kam bërë ndërkohë politikanë të Kosovarë? Kam vjedhë. A dhe diçka po du më thonë se është shumë rëndësi. Gjatë këtyre mujve, sa kam qenë në këto emisionet tua, prej se u përshka